Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Pastron të rstisht më shkrit dhe kuron kollën. Ky shurup natural do ju lër pa fjalë. Kolitja është ndoshta gjëja më e bezdishme pas fryrjes të hundëve kur jeni tëftohur. Marja e ilaceve mund të së murin më shumë dhe ju ullin, sistemin të imunitar. Për fatë të mirë, egziston një shërup i lasht i bërë në shtëpi, i cili do t'ju ndihmoj të largoni gëlbazën dhe të kuroni kolën tuaj. Sekreti që ndron të për shkak të përmbajtjes të saj të lartë antioksidantëve, Ato ndihmojnë diabetikët si dhe vuajtjet e hipertensionit. Për ta bërë shurupin e përmëndur dhe të keni nevoj për gjusë kilogrami karota, uj dhe 3 dhe në 4 luk mjalt organik. Kushtoj një vëmëndje me të përgatitjes dhe mund të shëroni kolitjen tuaj brënda 2 ditësh. Konsumoni rreth 3 lukë të shërupit të karotës në mënyrë që të filloni procesin e shërimit. Ilaci funksionon mirë, si për të rriturit, ashtu edhe për fëmijët. Përfitimet të tjera të karotës Përmirëson imunitetin dhe kontrolon së mundjet e zemrës, ullë kolesterolin, parandalon kancerin, parandalon aknet. Burimi vitaminave të nevojshme për lëkurën Burimi kalciumit Tretja e ndihmës Pastron trupin Receta e shurupit Ju duhe një e dyta karota 3 dhe në 4 lugë mjalt dhe 1 litër uj Përgatitja Së pari, pris një karotat në copa dhe hidhe një ato tek ujë Zdjejni diri sa të zbuten dhe largojni nga nëzhehtësia. Kullojni ujnë dhe lëreni tëftohet. Hidhni karotat me blender ose shtypini ato me pirun. Në uj, shtoni mjaltin dhe përzjejni mirë. Shtoni në këtë përzjerje edhe karotat pure. Shurupi është gati. Mbajni shurupin në vënd tëftohet. Konsumimi, merë një tre dhe në katër lukë shurup gjatë ditës, pas një apo dy ditës ju do të vëreni me njëherë rezultatet. Pastron mushkrit për tre ditë dhe lufton azmën. Nëse jeni duke kërkuar për një recetë naturalë për të luftuar kolën, bronkitin dhe pneumonin, mund të jeni të stikur se keni gjetur kolën një recet të shkëllqyër. Shurupi i qepës është një ilaci vjetër në shtëpi, i cili trajton me sukses problemet të ndryshme të frëmë Në përbërin e ti, substancat e nëzira nga qepa duken të përqëndruara, dhe kjo është ajo që e bën një anti-inflamator dhe antiviral të fuqishëm natural, i cili punon në mënyrë efektive kunder kolës, gëllbazës, në gjirjes zërit, probleme të fytit dhe gjithashtu mund të përdoret për të ndihmuar në trajtimin e bronkiti dhe pneumonist. Pris një qepën në feta, vendosteni këto feta në një të nxere të madhe duke reguluar një fet qep, një shtres shëqeri kafë, një fet tjetër qep, dhe një fet tjetër sheqeri kaf dhe kështu me radh duke përfunduar me një shtres sheqeri. Mbuloni të nxeren për të shmangur e milingonave dhe insekteve të tjera dhe lërini të qëndroj brënda natës. Ditën tjetër ju do të gjeni gotën me një lëngë me njërë mjalti dhe këj lëngë është shërupi. Doza është një lukë qaj shëru për gjdo të tre dit. Kjo është receta naturali për pastrimin e mushkrive, e nevojshme për gjdo duhan pires. Sigurisht të gjithi njojmë rezicet e pires të duhanit, por shpesh është e vështirë për ta mundur këtë varsi. Nëse keni vite që pini duhan, ka mundësti që të keni kolë, karakteristike që zakonisht është e vazhdueshme. Disa duham pyrës madje zhvillojnë bronkit pas një periudhe të gjatë konsumi të duhanit. Naturisht të zgjidhja më e mirë është lënja e duhanit, por jo të gjithë mund të bëjnë. Qfar duhet të dini? Pavarësisht nëse keni ndalur pyrin e duhanit, egziston një shansë të matë që mushkrit shkrit të uaja të shtresohen me katran. Kjo është e vërtet edhe për ata të cilët që sta po kanë filluar duhanin. Disa njërës pinë duhan të e për dhe përjetojnë dhimbje gjoksi për shkak të blokimit të mushkrive. Shpesh bilanci që lizave në trup në dërprehe dhe kontribohet në zhvillimin e qelizave kancerogene. Shfarë duhet të bëni? Për të zgjithër problemin tuaj, ju duhet të pastroni mushkrit duke hequr katrani dhe toksinat e duhanit në trupin tuaj. Ju mund të hani ushqimet të caktuara me përbërje të cilat ka naftëstin për të hequr njollat e duhanit. Përveç frimë marjes, mushkrit e pastra gjithashtu ndihmojnë me ullin e infekcioneve, madje dhe të kancerit. Sti të pastroni, më shkrit tuaja. Ky eliksir ka 4 përbërës kryesor të cilët ndihmojnë në pastrimin e mushkrive tuaja. Gjenge ka aftësin për të hequr mukozën shtes në më shkri. ka që një njohur për fuqit e veçanta shëruese, për kohë të gjatë dhe mund të eliminoj edhe toksinat që mund të gjenden në traktin tuaj të fërmëmarjes. Qepa mund të ndihmoj në shmangjën e problemeve të ndryshme të fërmëmarjes dhe madje mund të luftoj edhe kunder kancerit. Shafrani, konsiderohet si një nga erzat më të shëndechme për red. Shafrani ndisë përmban atësi dhe indyrore, omega 3, vitamina dhe minerale, shafrani lufton bakteret, viruset dhe kancerin. Mjalti Të gjithë nga ne i njojim aftësit shëruese dhe përfitimet shëndetësore nga mjalti, duke filluar që nga sistemi fërmëmarjes dhe deri e gdhimbjet e ndryshme. Receta për pastrimin e mushkrive Ju duhet 1 kg qepë një rënjë vogël, gjengje fili e mbuluar, një litër uj, 400 gram mjalt. Për do të jenë të gacëm dhe këto janë hapat që ju do të ndishtni për të përgatitur pje në pastrimit të mushkrive. Në një litër uj, shtoni mjaltin dhe vlojnë një nga dalë. Kur vlon shtoni qepën dhe rënjën e gjengje fili është e preferueshme që rënja e gjengje filit të jetë të coptuar dhe qepa e prerë. Shton i shafranin kur përëzirja e re vlonë, ull intensitetin e ngrohjes, lëre një përëzirje gatimit dhe rrisa të zvogëllohet në gjysmë. Përëzirjen vendosteni në kavanoz dhe mba një lëngun. Vendosteni në frigorifer që të arruani. Konsumimi Ekspertës sugërojnë që të mërni 2 lukë në mëngjes nga kjo përsirje me stomakun bosh. Në mbrëmje, bëni një të njëtën gjëtë 2 njëtë orë parës të të konsumoni vaktin e darkës. Mirë po parës të të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj për të marë trajtimin e duhur. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni gjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit